Gjykata e Vlorës vendosi masën e sigurisë arrest me burg me efekt ekstradimin për të Silvan Bashon, të rrezikshmin e Selenicës, i cili kërkoi nga shteti italian. E njëjta masë sigurie u caktua edhe për veprat penale të kryera në shtetin shqiptar. Ai u arrestua 3 ditë më parë gjatë operacionit të koduar Selenica. Tesi Alias, te Silvan Basho, ishte arratisur nga burgu i re Bibos në Itali në vitin 2016. Ai ishte dënuar me burgim të përjetshëm për vrasje, armbajtje pa leje dhe shfrytëzim prostitucioni. Në vitin 2008, Basho ka vrarë 2 prostituta në qytetin e Torinos, njërën prej të cilave shfrytëzonte për prostitucion. Ndërkohë në vitin 2019, gjykata e Vlorës ka vendosur masën e sigurisë, arrest në burg për Tesi Bashon, për veprat penale armbajtje pa leje, prodhimi dhe shitje narkotikve dhe kultivimi bimve narkotike. Përveç kësaj ai dyshohet edhe për veprat penale, shtrëngimi me anë të kanosjes ose dhunës për dhënje pasurie. Së bashku me të vëllain Satilno Basho, dyshohet se në janar të vitit 2017 kanë kërcënuar për dhënje pasurie rreth 100.000 euro një shtetas. Gjithashtu këta shtetas dyshohen edhe për kryerje të veprave të tjera penale në fushën e krimeve ndaj personit dhe të kultivimit dhe trafikimit të lëndve narkotike. Satilno Basho doli para trupës gjykuese të gjykatës së krimeve të rënda, e cila i dha masën e sigurisë arrest me burg.